Ishte anullimi i dekretit për zgjedhjet e 30 qershorit nga presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, që shqiptarët të bindeshin se sa rëndësishme është gjykata kushtetuese dhe problemet e mëdha që ka shkaktuar mungesa e saj për shkak të vettingut. Kjo u theksua në forum të TV Channel nga avokati Altin Gojaj, i njohur për angazhimet e tij edhe në aktivitetet të shoqërisë civile. Askush donte dinte deri ditën e hënë ka apo s'ka gjykatë kushtetuese. Sepse nuk e kuptonin që kishin 2 vjet që vendime të Këshillit të Ministrave, vendime të bashkive, vetë ligjet të tëra, jo kushtetuese, kalonin dhe askush s'donte të ndjente. Në një moment u hap debati, si zgjidhet kjo punë, dhe kjo doli vetëm pas dekretit presidentit. Që do thotë, mungesa një gjykate kushtetuese u konstatua nga shqiptarët vetëm par dje, dje dhe sot. Ndërsa ne juristët që kishim kohë që lurinim, thoshim muhabet e punët avokatësh, juristësh, punët e tyre. Nuk e kishin kuptuar asnjëherë që ishte puna e tyre. Sepse në Shqipëri, shqiptarët nuk e vrasin mendjen për disa detaje që kanë vite që po ndërtojnë një konfiguracion të ri në Shqipëri, që quhet mungesë totale e garancive të asaj që quhet në botë check and balance. Ndërsa Bashkim Abazi, studiues i filozofisë, theksoi se nga njëherë në skenën politike shqiptare ndodhin gjëra që asë nuk janë imaginuar, ndaj edhe shkaktojnë tronditje në shoqërinë tonë dhe frenojnë ecjen përpara. Nisur nga situata që është krijuar si pasojë e zhvillimeve të fundit politike, Abazi apeloi. Nga kjo studio i bëj apel të gjithë politikanëve, të gjithë atyre që unë i quaj apostujt e shoqërisë, të ngjashëm me ata të Jezu Krishtit. Ti vën gishti kokës, tu flasit turi dhe zemra, dhe jo poshësia. Të orientojnë nga dashuria, nga mirëkuptimi, nga drejtësia, dhe jo nga harbutria. Të mendojnë për këtë, që të lënë një emër të mirë. Në vëmendje të tëftuarve, ishte edhe debati për reformën e drejtësi. Si pas avokatit Gojaj, kjo reform ka pësuar deformime, dhe për këto a i vazhdon të përsëris akuzat ndaj Fondacionit Soros si i implikuar me qeverinë.